Mirë se ardhët njerëz, unë jam Graniti, edhe sa do koha me lujt këto 5 me parkurin e rrodhës së ere për erë por në vëdjë nga të bo parkur me kamiona për erë por të kote e fundit. A më dhe fjalla për qësa kamiona që janë ka gjatë mëj. Këtu me mu është ngjyra pink që përbesaj veç pedeni është genti. Në fakt është të ardhëni me pos dyshim për të ngjyra pink mënët me fona dhe agonit. Joni dhijon. Përveç agonit e gentit është edhe kusha. Dytë zion, bos për ditë, a kusha që këmë ropë, a që e më përpora? Unë jam më përpora. A, ti shoferi avancu, më kam përqenë që kjo, këmë doket interesant me qëta kamiona. Por ropëm shëmë, dollam për zitë, por, qëre genti që shvjen, me shpici maramente. Shumë ka interesant, mu këmë përqenë. Ka kanë shumë pluhat shumë ta kamiona. Qa me bëllon që jëmë shumë i shpejt për juve. Mësë pritani me bëll like, nëse jeni 3 edhe se këni bëllo, subscribe, bëjni subscribe. Mos e këne, se po më shkon së të shpijin. E, oj, djetë, o, që dhe shkë? Pa ti kusha, kisha Agoni, se Agoni e marakli për masë. Agoni e marakli mropa. Agoni rrinë mropa, për që ata i fundit për rrinë, me në aksyrë mropa. Ku, ku, rrëk. Pa shoferi, Agoni. Me qka me këta në vur, me malosa, me qka? Si me malos me këty. Prendi, prendi, se du me shku minzon qëta. Qërë ku në gjithën, opo, fort, këta. Qërë, qërë. Gjithi gjej mo pa të fort, të vur. Pa i provu heq për diq, po janë mirë. Okej, shkojna. Okej. Ku e një së vur? Ani kështë po drejtojsh, ani kështë po drejtojsh, e të mërët pojsh. Po. Qërë, qërë, të këtë agoni më preku për mas. Më preku për mas. Ma ja pëllin qëtime. Qysh po menën? Qar të qysh po menën të jetë? Du më koncentru fërë. Me një apresht. Okej. Qëtë dhe të më këthy, a? Ma. Problem për ka. Du me fitu. Ti kush me fitu? Kua? Të të nëjën shumë i dëk. Okej. Du të gjithë kush. O të premtaj që s'ki me fitu. Vesh nëse kryet gora shpejt. Yeah, okay, ka ka pak problem, qëtë se po të të ka musil non-stop, po të e shohëm. Në është taj e përgjë. Dita që do të të... Qa s'ke dit, Agon? Se dita që do të me vazhdu ma poshtë, dhe të menu që do të më këtë me njen. Okej. Më zber. Do me roshë të pej filimi. Pot. O roshë, të va. Dija, kam veqen shumë që parkur dheri shtash. Ush, bro, checkpointi tjetër dhe... Qëraj ku ka ka ndjoth thonën. Si del që t'jen rafsh. Roke kushën, se taj... Opa... Jena mor vesh me vlon e vetë, mës me njën me fitu mërë. E, në që të deshta me shkurtu, kësë për rëzitaj, masi e fundi. Njëra pështu. Eee, kujtis. Pomeshe t'mo nëll. Jo, la më nëll njëtë se kena. Ta më puna me bo apet kej që të rrugë. A gana për më në krim? Në një farë dorem. Po më nëna. Okej. Dedi sa ti më nëhesh nga për ikon? Qërja paketat ka erdhen. Ma! Agon i ro, qërë nëj? Dështaj agoni. Agon shumë për disket. Agon shumë për ti ma të dyshim të ajgi. Shumë i dyshim të agon. Nëse se dini pëse jenë atë dhe trajtu këto Agonin, atër se këni përcil YouTube-ën këtë vikendin e kajdum. Okej. Këni vikendin interesant. Mu a kam beqen shumë shkjo parkur, deri qëta është fantazio. Vesh për mjej noti që s'ku mëj mjë afru edhe pak juve, me shku pak ma barabar. Oh my god, që shku më pështu për pak. Qërë, që shpirë dhe një paket s'malat mu. Okej, na punëtor të postës të ushty kush për ishan ma shfej. Kur ësit. Pa, ta ishë nga pagun shefi ma shfej. E, më ku i kusha? Gen, ku kusha? O, më ka gju pësht mëre. Për i me? E, bravo. Qe, kjo ka veç për plohën e kushës. E, që ta shvijo ne? Qëra i ku e për mas? I zihë. Qe ta sh si buta. Tepër map i fort. Se cili map që ja kena lu, ja kena qëllu mirë. Spo mbi pështë. Spo mbi kamioni se më s'pi shka me një agonit për keq. Merë shpejti, lirisht. E, më së më rëk. Hy, pa, pas ka boost. Më stanin, vish njësë. Po, kure kena morë burë checkpointin e fundit.
O, çfarë? Asfalti, kuku, e. O, kuku, o, nale shpicin. Nale shpicin. Kush, ma mire ki nale shpicin. Ka, po, fart, veç pak. Gen, nale veç pak të bëjsh të nip. O, qëta nështë ta përdori si thumbnail. Porren, veç gas, jepi gas. Jo, seriosisht, nështë ta përdori si thumbnail. Te, përka e po mja e mirë shtë. O, fuck. E thash mu nol që mësë më mika të mësë më bëj ofertë, se nol a për thumbnail. Nështë ta përdori. Kujer nis, ogen. Boosti, shkojna. Du me fitu këtë loj. Jo, valoj kush. O, nolla! Ah, fardështimi! Fardështimi, pse u pa shpici? Hajde. Okej, boosti. S'po më jas boostin me mor, nice. Gjatë keme umë, gjatë. A finishin gata përshyni? Jo, jes, special finishin, po me gjeti jam ka... Hajde be boostin. Jam ka shti. Bravo. Erzova. Jo më regora gotë, ka qëfar finishin. Nëse nuk bo te prej got, kena me lujt edhe një tjetër është interesant, që e provum pak ma erët. Provum veç fillimin e pom që është mu këthy njëtë në rrugë shumë herët, po interesant. Që që të shumë sa pës gotët kjo. Që me arhez granit, oh. E, që shu boj bërnë, pizi u dhe kej bërnë. Kur u bërri të pomë? Që rrugë një granit. Okej. Së më keni i këshër. Së ngre? Së ngre, se e kështi në tretën. Që të dytën, babo. Unë e di metodën që shmonë është muni së artë nëllët. Po, po. Shtu këra më rëtullu krejt. Ka, farë mopi, seriosisht, tjetër nivell. Qa po ngre, ka kamion, farë. Po ngre. A më gak, dëshprime, dëshmi për cilë shpejtia, që në gëto ka shpejtia. O, graneta, e pe me herë kështë kuptej aguni. Po. Në një ishë. Po marë slipstream dëve pejteje. Ti qka po ngre ma mirë. Qushu ta thejma krejtë. Hajde, më në shumë letë më më vërtullu shtash. Më s'ma bloka rrugën. Më s'ma bloka këtë keqe. O, kubu. O, e home ground. Kja shka mbesh për vlaun e kushës që së gata me po të fitum. Jo, sa gjithë po hu shtash për të udaj gëllë. E, që në erë tjetër, në shtë agorën tjetër. Qëto, shto të duna me fitun e. Oooo! Mësë shpërtaj qatë paketën se kohë eksplozir. Qishbre me... Qishbre me bo boost, së spëti qishbre... Oooo! Kuku që ku ju mit! Po shruj se mirë për shkohë. Oooo! Oooo! Dora i mirë për me bo boost. Po, bishë rrake shkallën në komputerin. Jo, po... Po s'po muna më nxinë që të rrë... Merë ma shumë shpejci, taj ko boost. Vetë ko boost, a më dësh më nxinë pak manajt. Rosh, dy her njeti men. O, gran, njët me po që akum bo. Jas, për sa gjena që është mopa, për sa gjena mopa që është. Kena me lujt për gjë shpesh gëto. Edhe djeni, ko me bo besoj në i video. Video rozës ko me konë dhe me donë në lidhje me qëta, ku kena me full pak për update-in e ri që po vjen gëto. Êshtë update-in maj malë në her ku kanë me shtu një pjesë të mopi 3. Një ishu liri ko me konë, edhe ko me post heist. Se që me dispe presim, kjo update del me 15-18 vjetur. Edhe gëtoja ka më urin gjollë vësaj bënë qëmë. Edhe pse kjo së që u dek në jërë që i loj, për e kom fjallën më u këthy ashtë të shumë, po që shumë. Qërë e genti sa lartë bëshku. Qërë që ka rionë, që që shë ri, në kry për ri. Reveq edhe pak, se erda, mëse bëri spawn, se erda me të pon, ashtë ta drejtaj. Ja, u drejtjova. A e pe, mo. Maloj ka për mishtke, nuk deshta. Se ku ku jem këthy ta. Se ti vesh këtë jetër furt. Po, furt, më duke që kja. Sigur me rinë centrifug. Mashinës. Të t'vi o për juve, të t'vi. Okej. Tash, nëse e prejkom qëto paketa, këto shpërthejmë, qëto që si prejkom. Okej, e prejka pak. Gen brëpse, po i këtë burani asë nuk full, hesh, vesh i. Vesh, po ki koncentruat, koncentre maksimum. Se po koncentruash ka kësham? Kini, ofendu që kini thonë, tastatura ma kje që se dhe... Po tipi me tastier vëlluna, menzi u ktheva që të qaj e ka mu kthy. Koncentrim goshim. Koncentrim gosh. Kështë në kështë një pare. Kështë është i pare?
I knew that Grandi was going to be the protagonist. Oh, but... Nui. Por rosho dhe vet. O që bi shto të shtim. O që bi atë shtim, rosho dhe vet. Kur ban cash, gjen cash. Rosho dhe vet. Vjen, vjen kusha. Vjen kusha, mo. Una vet kom e rëdu që djetin. Kismet. Skikai, kjet skikai. O, rosh. Aaaa, rosh. Asa rëdu, ma rosh, pa li vjen. O, burras një loj si vjen gat gëtos. Mo. Një ecione. O, rosh, apet, qo bo bur. Franat. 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 Ti shko në runi, pëtë një qfar fjoli kish përdoj. O, më falej. Bravo, se bravo. Se kështë, kështë i... I të i dërshëm. Kishko në runi, kishko njëri për i të e splik, no. Okej. Qka mu, që për të të aguni, qka mu prek, ku mu prek? Qka mu prek, jo. Hajde komentim goshi, Agan, hajde për të presëm. Mëne jo, në qëse dërni me komentu, muna me komentu qërës, këse së për të vritë se jem... Qaqë nuk e dështu jem e të një vena? Jem dështu dhe... Oro, oro, Ginti, edhe se shfrydzu varoshe dhe vetë. Katastrofë. Tash kusha është i porit, jem? Edhe... Kusha i porit? Mira. Kush, kusha. Hajde kush, kalzo vetën. Blow, blow të të qyra, falim derit gëtë, Donosh! Që kja kur nuk bashku në me njoni, edhe një kom fojtë, se i por janë i sa mirëzdu. A më që edhe këto... Shune, shune që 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 dërën gëtë. Sigur asë, sigur asë derin në lëqë që s'mënët mu këty, mordë. Ku farru me më regrande. Mo, mo më fund. Shtajnë do këtë. Hajde checkpointin, mere checkpointin. A e mure? Shume se përpak u kolla, e mura. Oooo, qëta është o problem, se nëse ka bojmë edhe një dy herë me gentin, a na i kusha shumë, që kush ku pusht? Oooo, i kena punën kesh, për më dohet... Hajde, djem. E unë, e ku me të mëro pas që gjithë. Qëso here? Opesh që finishin. Përri me? Opesh që finishin pas... Hajde, për hajde. Ja... Ja usha atë deshiren vlojët. Krenor vlojët dhe në maksimum stash. Tu ju thonë krejtve vlojët. Kjo vlojët me kryt i kush shanë pozitën e port. Unë alojo me qitën. Zemë rëmanj. A, të shirëm granit. E ke po krenor familjën e këtë gërë. Ma, ma më zbirë, ma më zbirë, ma më zbirë. Yes, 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 yes. Qëtë, kush, qëtë, vizital që atë dhe kryt, ha? Po. Okej. Ku gjendje? Ku gjendje? Easy kitash. Easy kitash. Po. Okej, vesh gjendja para më është në dynamën zonë, se ma fut. Mlen shumë kaq. Et shkojmë. Gjend ku je? Kto? Se po të shumë çto. Ku janë çes zgut na onë hupi këto, do na gjithësh më gjithë. Mira. Mira, tash vesh. Alo, s'pesh agentin. Në majtë të shko. Me konë që në ullët kë... Kërë kë herë... Sa mire pas kanë rrëdhe ku që të plajin, shumë mirë. Vesh më shqip në për busta. Po thua? Unë të venohë të ekstra me i në busa, dhe isha ma shpejt. Na i njo e përdori ishte, se... Kur të pak ma drejta, di shka. Ola, jesë këtë do të kas njonin, dhe. Jesë të tash në shku me morë hezë, pa. Ajde, interesant. Me shkutaj që të formulat. Ajde. Nëse e nëzok gentin, i shkon mirë. Pazëm së është lartë. Preca me sekunda e shërë. Oh, ka ka lartë, goti një minut. Gente, gote, ka vishë ku më silë në 4 ore edhe me hitin është. Të shohem, interesant. Pa edhin, pakëtën më së të martë. Shkojmë, mështë të marrë DNA-pin. Opa, fort! Opa, fort, kaka! Bam! Gjështë shpërthem. Shumë. Felëm ke, felëm ke, mire hi. Ku e checkpointi? Stashja kalej? Hajde, checkpointi, hajde. Checkpointi, hajde, finish. Ah, hini. Ama kadaj, mështë të marrë DNA. Sa kom po, sa sekunda?
Okej, bro, tash është koha për gorën e dytë që e përmenda dhe ma herët, është interesant se është vish një rrugë e drejt, kina me shku mu këthy në stop, deri sa të përfundam, po bëhet interesant sarë që shkujna edhe sarë që kthejom, që që jena të njëtit njerëz, si kur në gorën e port, s'ka ndryshu në i sen, o, kush e qky që po e barabart me mu? Gjente. Okej, gent, let's go, hajte shtyum. Okej, dikë është në broko. Ja, a, ke vendos a kanë me fitu edhe tja? Më s'ka thonë edhe ty na e vlo, a na i kësh. Kështë ta shkome dos me dojo! Ty jo kom gujna. Ju thash që bëhet interesant, kuku. Ty jo kom gujna. Që sa, unë ka këthy këtë fillim. Kjo gore është interesant kur bile i shkon edhe me interesant është ta me fona edhe me kalablak. Se nështë të pina musil në rrugën e njët, e për që ata shtyje në stop mënë me rrug njën i tjetrin me rëzuonash, mi aprish gorën. Ava, shfar kjeri unë po. Hajde, të shumë qërë në këtu ku kina me kalu, opa. Ika. E edhe që të kalujem. Me rrugë që të këtë gjuj përshë. Okej, që? Jo thash që bëhet interesant. Kushu që kishë për rëmben, e kalon lojën krejti kush. E këthejva për masë që mësë me mikë. Qa u bon atash? Okej, jom bë Kerry Gulfit. Po, po i ka dash shumë. O, e rrokët i kërë. Kush e rrokët ty, ha? S'kush? E ke fitu gorën e parë për blonë, për dytën të në onë me fitu. A, dytën për krejt që ta që për në këshyrin. Hajde, shkojmë. O, kuku! O, pëtuva! O, pëtuva! Ragoni. Gjendë më dhe të kalon lojna ku me ditë që a i ka ndonë, nashtë ta ka qitë vërë. Jo, po koncentrona. Pa, po koncentrosh i fundit. Djem ku me fitu. Jo, la hec po, besaj që me fitu. Jo, ku me fitu. Shkojna me first person. Ajde, morëm të slipstream. Edhe ishte knacimet me të kalu. O, kuku! Ujdiat! O, e të rëzoma për pak. A, pet pështet. O, qëta është kina më bëti qëka interesant. Dej qëtë e ku më lukorën, ma sa me i se di. Dej sa të bëhëm edhe kjerë i tjetër. Qështë që i kaloj dytë nëjrë. A ju thash? O, kuku. Njonin. Qërë e të farë të shtimi. A, gjenë të bëti. Qërë në qëka kina më bëti qëtash. O, i sholas në rrugë se mund të më nga për... Jos. Edhe një kërë e dimas që ti nga qa bëhëm. Limonzin. Nuk ka limonzin, jarë është ai që është siram. është një erë po e ti, matë po. Let's go, hajde. Na shta morëm slipstream pak, se pusilë është atë shumë, se s'ki nevoj. Qa është të, perfekt. Ku për të shpejt, s'to kjerë, ku ndrejt që a kam të pusilë. Drejtë në finish. Ja bën checkpoint. Esh, që to janë, me shto më në mjë nëzirë problem njën i tjetërit. Rock agoni po. Me rock topin, që sa najt kena me gju. S'pja s'ku me topin. Yes. Hajde. O, mi ti ma shtu të frit, ti kësh? Kësh e kë? Që dhe je bëm trazu. Ku është agoni? Ta agoni e me tjetër kërnë dhe. Ja, o bo, Kent, o Kent. I pari benqëm jam. O, Kent, bre. E, mo nuk e di që të shabom, ako një ta limozin, kuku, limozin në bënëm. Granet, po vjen një anime kërë. Ajde, ooo, kuku, ooo, surprise! Opa, a dhe shërë. Ma, skene, ej, që kjo video këtë fantazi u gëndë. Në stop ka bës të skena. Ajde, të shumë, që me limozin si bosa. A spat limozin ma gjata? O, burveç se për mokë pa pëllqojnë, a kur së pëllqojnë a najmap dështumë? Shumë bravo, Granit, dështo. Respekt, respekt. Respekt, blak. Gjëlojka i këpe me e një tukë.
Lajka me dy akonta. Krejt me bo like edhe mos me arru subscribe. Spo me kshyr pa e bo subscribe. Me mujt me vosin Twitch, vish kush e bon subscribe me kshyr. E, kush e qkish po blokan diren? Po na dështoj kesh, vala na ka ngull, prejti iko. Vala prej, gen. Qo e bo tjetëri? Do me mu mshin dhe dira. Qau bon e gen? Tink! Jo me qfaj. Jo, kon, është asja jalkulloreve. Aaaa, kontrolore me kalash në kryja. Aaaa, po vëlla. Jogë të gjunë. A kolore në Afganistan. A po pjenja kolore e hangë. A po pjenja kolore. E, më të rokëm, kështë e shkë, më të rokëm. O, e, o, qërbe më të rokëm, a ja i gore të bërë. Po, shë si e, si e besu shumë ti. Rëko këtë. Unë gullë, për pak. E, sa forta, vishë, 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 njëjtën rrugë non stop është interesant. Shka pe bëndë të unike si bërë. Granet sot vionet ta jepi që tash një atë. E, të shë rrugë! E, i dukë shumë jam bërë atë. Të në rrugë? A, rrugë ha? Mu s'ma qiti shë rrugë ha burë. Këtë rrugë, më ke knosh mua. Ajde, bërë hajt. Kartë polici, këta motarët policisë jenë atë bëzi. Qëta i përdorim? Qështë ma? E? Ama të dokën mirë? Sa në shumë ka po? Qështë i përdorim policia dhe këta për rrugë po? Po qaj policisë të ka? E kom shilloj një herë gëta unë t'jem se s'ma dhej këta është po ma da. A, ta është vishë pëzit por, pejtë që t'ka full vlog. Ta është vishë i pari. Ti, a, a, ka ja pëndjem. I motivum. Shkë motar të e për pëm pëlqen, du na me gjithë Ej, par video smooth për dele, ha? Kush e ka këshyrë si të video dhe në fundu pënosh të po. Jena po, kësa fjat punë të. Fjat punë të e sopë. Okej. Qëto va për të marrë? O, po, farta. Super gore. Shëshke. O, pështu va. Shëshke. Jena po mdoka të pëzite në por, pëse o por po mdojnë me mbroka të. A ti që a i shkon mirë me posë në këto gjosh? Që me që a i shkon mirë, ti të regaj. A ti që rega posë në këto këtërsh i me dojnë pe i kjerë, rica rrugësh. E në këto gjosh me bo, sartë rrugësh mu qeli erbegu, kur po erbegu. Sa fërë të shkon. Sartë full, të jo dhe përkëtaj. Sartë full, në ata të ngujën. Ata të ngua, të rrugë. Jo, që të herë për mu qeli ka herë erbegu. Alienin e mërëm, ajde vëraj, shumë. Unë e kam kostam, t'i dis. Ju ves për dija është këtë jam i idesi, që është e këmë bërë. Rëkne agonin, rëkne agonin. Gje. O, i dujnë të ajnora, deshme më rogë me jo sabotajsh me jo bërë. O, s'bona sen. Bravo, rëkne, bravo, që është. Në rishpati, ajde të bëj sabotajsh diken. E bane, unë jam pru që ati vendimi tani. Uj, kod gjenë se ta ka gjej granitit. Faaa. E, seriosisht, kina me lu shumë ashtë për e shgëtoj. Qëta është vishë gëtoj, kina me lu që shumë. Mëse më rrëk agon ti mu, kë këtë më rrëk. Po së mund është janë më më më. Kë më këmë parkire, kë janë. Ben. Ajo, ka e vishë parkire. Ok, ambulonës jena bo, ambulonës. Aj, what the fuck? Shtu, va. What the fuck? Kjallëshaj alarmin. Nashta ma qelin dhe rëz Qëra agonin, që për i vegin? Me në shpa e te bëjës, apo muna me bu sabotaj shto? Ja, e shmarë. Ik mërë, ish mërë ti. Ik mërë ti. Para me në dhe sa më për i furt dhe më të oqin se gina i lu për as. A sabotaj s'po muj me bu për qef, a bënin? Ba në prejzorit. Nalë vishpak të markerin tjetër e me kërë tjetër me i minu bu sabotaj. Okej, të shom qëta që se di, ku maru me ledzu, so kjerë këna mu transformu që me dit kur kryet. Ok, jo për nëm prapë u këthujmë kërë si maherët. Rëmë. Fak? Palidhje. Shtar shqit, tjeri. Ok, ti, veç, nashta, qëta shagoni ku me ome? Unë jam të fitu, qëta e di... Zë qëmar kjere? O, qëshu ka du laj, qëshu më shetë mas asoj kone. Më keni gjuj nalë, më keni gjuj nalë. Unë e zdi kështë ka rogën e ja. Ej, qëta shkërbeni keni me më bon nalë. Alo, Naldi, ja? Jëm përmi të ne au, këmë jënë. Ma! Mëmër e gëndë, mëmër e së në kallë e gëndë. A të të rëkëm gëndë, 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 gëndë. Unë këmë fucked up. Granit, ku për shkatë? Ku për shkatë? Unë i këmë dhe, ku për shkatë? E, më shëmë, ajna është ta lopi i dytë, se këtë kjerët e njëjtë apë në au këtë jënë. Na, është ta. Me sigur
Unë maste e jam, ta shumë fjallë. Aaa, kësa herë së du me lë shupe. Që që, ndryshu ta është po qëllet, jo dhe ranje i të nko, për do mas në logat, mish një në onë. O, kuku! O, s'kesh të këshyrë. O, pështova. Unë e rosh, vëllë. Dështova, keq. Ani bashkë me kjerën, ma të keshën, të mënë shumë u ktheva. Ty herë për mas. Ty herë. E vëllë, unë e bënë responsë së mujta me dollë për isha ty, zlip se më rojë keshë. Kjo halë me Opel. Halë me Opel Kadet. Opel Corsa një me. Jo fjatë punë të për Opel Corsa, ma herë që tash. Apo në bëna i majhë që shetë. Dara, Aroni. Erë qërë genti me shpejci maramense. Hajde. Let's go. Let's go. O shtash, ju bëj sa pa ju bësa vëtonë, shtash se një. Me shpëda më rëzë. Për një limuzinë. A e nalën pak, a e nalën pak limuzinën. U më shtohë. E veç pak, edhe kati këtu. Pse e jo dhe pak. Limuzina, dhe i sa të kletë kje gjithësure, që ashtë. Mira është. E tash, hajde, hajde, hajde. E këmara tje. Ajde, e këmara tje, adje. E shmarë tje. Hajde. Apo shkru në ikon edhe së... Së lopa i kena? E këtë. Në që këtë gjithë dera e qatë të sylion me kalu, nani. Po t'ja kanë kërkës jetë të nanoqës, ti se po me nani që për nanoqë. O, po du me moj shprej, sa pide. Ti kush dështove me limuzina? Po, e te. Te i për jetë, për kush t'u keq. E kush është i pari një me? Po ne. Po ne jam i pari. Po ne jam i pari. I pari A te grani të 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 ku e more se të shpejtësia burë sa shpejt për vjen. Uuu, më ka një buë, kusha. Që a gud, ej. Gendin jem të nështim që të. O gend që a ko? Po, e të knasha së të stream. A e mon men gend që më ke të zhujt për mi tunel, e që më ke në... Granit. Mure të punën e slip streamit, para se me mësu në autoshkollë e ku mësu... E ku mësu kështë për i GTA-os, edhe kur e mëse isha në autoshkollë, të isha vetë me veti, atit, ata të ishin më rujt për i slipstreami, unë të isha me mujt me morë. O, i nga këthy me bicikla, më do këtë fundi, më do këtë fundi, më do këtë fundi. Qështë dhe të migro me këse shpejt, bre? Me kapslak, ose me... Me kapslak ose shift. O, ma, o, ike! Shajpe. O, fat! Nuk shajpe. Manoli, pa. A, është omon. Do omon. Së të mujë bëqëm. Eshtu, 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 eshtu. Para me marmen arru këta, është, marmen arru këta. Kuku. O, ma mirë munoll, ma mirë munoll kush na që të se vinë arrukun. Qush jena me bicikla? Bicikla, shpejt. Okej, ka mërcela. O, s'ke me kalu. Ika, Ika. O, no, Miko. O, Vinishja, Vinishja. Harrone, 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 harrone. Ua, t'ja përshkej ka shpejt. Et. Kapituar garen. Kësa herë, unë i bëj kusherit krenar, ju ti. Edhe ka super gar, edhe për besaj që një super video. E kam një parandjen që shumë e kini këshyrë dhe i në fund, se ka fos në stop momentet mira, si ja ka vrejt me nërë mas një herë vetjen. Kështu që bëjni shumë like këtë video, nëse veç se keni bo subscribe, siguroj unë ishe për bëni subscribe, që me po edhe kur dele update i ri, me mopin i ri, me zonën e re që kanë me shtun këto, edhe ka me konë interesant, që bjenë mrena dhe dipë. Kështu që bëjni like gjithësysh, subscribe, edhe faimderit ke këti me djeme që kanë me lujt me mu, shijem video në rrodhës, edhe tong tong. Edhe për jube. Tong tong. Tong.